Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjeku je për urdhër, ja sa kafe duhet të pikni nëse keni probleme me zemrë. Fal një studimi të kryer në Universitetin e Australisë i Ugut, tani kemi një kufi maksimal për të përcaktuar sa kafe duhet të konsumojnë për të mosu prekur nga problemet kardiovaskulare. Një antioksidant në kafe i quajtur acid klori i gjenik mund të ndihmoj në përmirësimin e funksioneve të enve të gjaku dhe të pengoj zhvillimin e plagëzimit që mund të blokoj arterjet. Por kafeina e te për tjo vetëm që mund të rrisë shanset për presion të lartë të gjakut, por gjithashtu mund të qojnë në forcimin e arterjeve. Dy faktorë që mund të rrisin shanset tuaja për sëmundje të zemrës. Prandaj ndaj si pas këshilave të studiuesve, jeni të kujdes dhe mos e kaloni kufirin e dy filxan kafe në ditë në mënyrë që të mos prekeni nga problemet të rëndat të zemrës. Por trupat të ndryshëm kanë tolerancë të ndryshme nga kafe. Një i mirë gjithashtu është se kafeja mund të ndihmoj edhe në qetsimet të ndryshme të trupit uaj. Natyrisht duke mos e exageruar me cilësin dhe përfitimet e saj. Gjithsesi, kur në mëngjes do të ndjeni të lodhur dhe të përgjumur, një filxhan kafe përveç do ju zgjoj, dhe ju dhuroj disa të mira për organizmin, por gjithmonë nëse konsumohet në bazë ushqimi. Të pish kafe ndihmon në parandalimin e një sërë problemesh. Nga një studim i marrur nga disa kërkues të Harvardit, është zbuluar se të pish 1 deri në 2 kafe çdo ditë mund të ndihmojë në benefitet kundër problemeve të ndryshme të trupit të njerëzit. Kafeja rekomandohet si reduktimi duhur i riskut të diabetit të tipi 2. E njëti studim ka zbuluar se si risku për sëmundjet e Parkinsonit reduktohet me 80%. Kështu edhe risku ndaj problemeve të kolonës dhe dhimbjeve të saj ulet me 20%. Probabiliteti është të të mos e kaloni ku firë në dy filxan kafe në dit, por nëse i nuk e toleroni atë, më mirë të mos e konsumoni fare. Kafeja do ju ndihmoj që të keni një performans më të mirë në punën tuaj të pish kafen për para se të shkosh në pun ose në qfar do aktiviteti në shtëpi ose në palestër, ndihmon për një performans të shkëllqyher. Kjo ndollë sepse kafeja lëshon e në organizmin tonë, në vetëm disa minuta. Efektet e ndofri në slejoj në trupin tjetë ma aktiv dhe të stimuloj një sens umorit të pëlqyher për të optimizuar performansën fizike. Të pish kafe kontribon për një jetë më të gjatë. Në një studim nga gazeta franceze kundur së mundjeve të imunitetit është buluar se personat që pinë kafe ka në probabilitet më shumë për një jetë më dëgjatë se sa ata që nuk e konsumojnë atë. Kjo falë disa antioksidantve natural që janë në prezent të kafeja. Të pish kafe ndihmona aktivitetet e trurit. Të konsumosh kafe përvec se të mban të zgjuar mund të ju bëjmë inteligent. Kafeina, përbërsti kryesori kafes është një stimulues në sistemi nërvorë qëndrorë një substancë psikoaktive më e konsumuar sot në bot. Kjo ndodhë pasi kafeina blokone efektet e nervit transmitues duke përmirësuar kapacitetin e truri dhe duke përmirësuar humorin. Të pish kafe ndihmo në shëndetin e organizmit. E dini që një filxan me kafe ka mbi një milion antioksidant. Antioksidantët që ndodhe në kafe janë të rëndësishën për shëndetin tonë mund të ulen inflamacionin që shkaktohet nga artritje dhe të liroj toksina që shkaktojnë në disa problemet të trupit. Antioksidantë ndihmoj në neutralizimin e radikaleve të lira që zakonisht qojnë në rritje e në peshës e lartë trupore. Specialisti u shqyëris dhe dietave, dietolog Vasile Cilerejk, të regoj se kafeja është e mirë për atë të gjitha ta personat që vuajnë nga problemet të stresit ose të angthit. Antioksidantët, që luftojnë në dëmtimin e qelizave të shkaktuar nga radikale të lira në trup, gjenden në ekstraktet e farave të kafes. Mendohet se mund të ndihmoj në trupi. Kundër problemeve të shkaktuar nga stresi oksidativ, faleve tive të antioksiduesve, u shpre vaselej. Si pas disa studimeve të publikuara së fundmi, o konstatuar se reziku i problemeve të mëlqis do tjetë mi ullët të individu që konsumojnë dy filxan kafu në ditë por cilat janë në disa përfitime do tjera që kafeja do t'i sjellë organizmit. Tregoni të kujdesshëm, nëse nuk e toleroni kafen, më mirë mos e konsumoni. Ajo mbron shëndetin e dhëmbëve, të lëkurës dhe parandalon plakën. Duke thënë se kafeja ka efekte antimikrobike, Vasilei tha se Për të parë, këtë është përcaktuar se kafeina që përmban kafeja ka një efekt i cili është i mirë kundër problemeve tuaja dhe parandalon formimin e Biofilmi Ekstrakti kafes ka një efekt frenues kundër streptokokut që shkakton prishjen e dhëmve. Kafeina në strukturën e kafes përdoret në produkte të kujdesit të lëkurës në formë gjeli ose kremi. Kur kafeina aplikohet në lëkurë, ajo mund të mere duke zgjeruar enët e gjakut, duke rezultuar në një lëkurë më të fort dhe reduktimin e rullave të vogla. Përbërjet fenolike dhe bioaktive dhe tjera që përmban ekstrakt i ori pregatitur nga pjesa e lëkurës e argjend të kokrës e kafes, është të treguar se mron lëkurën kundur argjendve oksidues që përshpejtojnë në plakjen për shkak të përbërësve aktiv. dhe për këta arsu e mbështetet nga ideja se mund të përdoret për shëndetin e lëkurës dhe kundur plakjes. Mbron shëndetin e zemrës, arritin dje e në gopjes, largon lodhjen duke shpjeguar se kafeja është e mirë për shëndetin e zemrës. Ekspertit ta se kafeja ka efektet të dobishme kundër problemeve kardiovaskulare, koronare të zemrës, goditje në tru dhe për efekte më të mira të konsumit të lartë. Për e kafe si kafeina dhe acidi klorigenik, nëzisin mekanizmat e termogenezës dhe konsumin e përdiqën për 3 dhe në 4 filgjën kafe. Në një studim u kontrolua se, personat që konsumonin kafe kishin edhe ullje më të madhe të ndyres në gjak dhe rrisnin djesin në ngopjes në krasim ata që nuk e konsumonin. Êshtë të caktuar se kafeja ka një efekt stimulues në sistemi nervor qëndror dhe mund të rris efektivitetin e lehtësimit të lodhjes dhe lehtësimit të dhimbjes. Konsumimi i kafes është gjithashtu i dobishëm gjatë shtatë zanis. Êshtë raportuar se konsumimi moderuar i kafes jo më shumë se 2 filxan në dit mund të përmirësoj shëndetin tuaj të, të përgjithshëm. Por, gjdo e mirë ka edhe një të keqe. Të primi me kafen dhe mënyra e përdorimit të gabuar të saj, mundër si edhe efekte anësore në trupin tuaj. Prenda ekspertët këshilojnë në gjithmonë, të moshe të proni me kafen. Mesa jo i e efekte anësore në trupin tuaj të ndërprisni me njërë përdorimin e saj, pas jo të gjithë ka në përfitimet të njëjta në trupin e tyre. Për që do të ofroj kafeja janë në të mëdhaja, përmirëson funksionin e trurit duke stimuluar aktivitetin e ti dhe përmirëson kohën e reagimit dhe gjëndjën e humorit. Ullë reziku në depresioni. Si pas një studimi në Harvard në vitin 2011, njërzit që konsumonin më shumë kafe, shanset për të pasur depresion i kishin 20% më të ulta, kresisht për shka këtë, aftësive që kafeja ka në trurin e njerë jotë. Ajo mbron nga sëmundje degenerative të trupit si zvogëlimi i vuajtjes nga demenca kur plakemi dhe mban larg Alzheimerin. Kafeja përmirëson normën metabolike, duke i ndihmuar të hiqni kilogramë e tepër për shkak të një substance të gjuetur që nxit metabolizmin. Redukton rrezikun e prekjes nga diabeti i tipit 2. Ekspertët thonë se konsumimi të paktën 4 filxhan kafe në ditë mund të ujlë ndje shëmë gjasat për të prekur nga problemet të cirozës së mëlqis. Arritje gjatsin Për shkak se, njerëzit që e pi në kafen ka në gjasat të reduktuar atërisin së mundit të ndryshme, ata priren të kene njët më të gjatë. Një raport i publikuar në New England në gazetën më të madhe të mjekësis në vidin 2012 vërtetoi se, njerëzit që pinë pi në dy deri në trefil gjanë kafen në dit, jetojnë më gjatë se sa ata që nuk e konsumojnë atë për të regoni të kujdeshëm ose exageroni me pirjen e saj, pasi asë si që përmëndëm edhe me erët, të primi gjithmonë në shdo përfitim do të ketë efekte negative për trupin të uaj. Doza le ju është nga një dhe në tre filxan kafe në dit. Informacione në këtë video ka në përqëdhim të plodësojnë, të mos zvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj ose ofru e si kujdesit shëndetsorë me nuk ka në përqëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakje, ndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Informacione në këtë video mund të mos i përshtatën e thanave tuaja specifike shëndetësore. Pas i të adyqonit këtë video, dë juftoj ati bënit like dhe të shprendanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.